kam shumë besim, edhe jau kërkoj që edhe me zemër si që bëni gjithmonë, po edhe pak më shumë me na dhuru një fitore. Dhe jemi shumë prezent, edhe më besoni, ndoshta tash është momenti i fillimit edhe shumë gjona nuk janë aty kollajshme, qyteti ka bashkia me shumë probleme kemi, po i kalojmë gjithë problemet, e keni pa që kena fillu të krijojmë lloj fryme. Qytet tash u duhet që sporti dhe Vllaznia të jetë fryma kryesore e qytetit. Përveç festave që bëjmë edhe organizimeve, duhet që këto të kthehen fest. Kështu që ju përgëzoj, ju falenderoj, ju kërkoj, ju mbështes që ne ta kthejmë këtë fitoren e kësaj rradhe në një fest bukur për qytetin. Kështu që forca. Kryetari në emër të ekipit me të vërtet duhet përgëzoj, sepse kjo është një çështje e shumë e re, që ofrim shumë pozitive. Ai mbështetje realisht shumë e rëndësishme për mbrojtjen e ekipit. Nuk e kemi pas më përpara dhe realisht përgëzoj për afërsinë edhe për punën e mirë që po bën edhe më të mirë që do ta bëjmë të ardhmen.